Liqeni i Shkodrës nga dita e sotme do të ketë për herë të parë një makineri të specializuar për pastrimin nga bimësia ujore. Kjo ndërhyrje është bërë e mundur falë një projekti ndërkombëtar të fituar nga Administrata e Zonave të Mbrojtura në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër. Kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci dhe drejtori i Administratës së Zonave të Mbrojtura Agim Dardha theksuan se mbërritja e këtij mjeti është një hap i rëndësishëm drejt mirëmbajtjes së qëndrueshme të liqenit dhe vjen pas një sërë veprimesh të përbashkëta institucionale mes Bashkisë Shkodër, Policisë së Shtetit dhe ADZM për pastrimin nga binarët dhe ndaljen e paligjshmërisë në këtë pasuri natyrore. Në kuadër të projektit ISAT 2, projekti për zgjidhjen e problemeve mjedisore dhe turistike të liqenit të Shkodrës, e bani të mundur zgjidhjen e pajisjes për pastrimin e liqenit të Shkodrës. Lloj e vetëm. Kjo është një pajisje e domosdoshme për që të kemi një turizëm sa më të qëndrueshëm në liqenin e Shkodrës dhe të kemi një pastërti duke mbrojtur edhe natyrën njëkohësisht në këtë liqen, në këtë zonë të mbrojtur. Kjo është realizuar nëpërmes një bashkëpunimit me Bashkinë Shkodër, e cila na ka siguruar mbështetjen e saj për pjesën logjistike dhe për ankorimin e liqenit në pranë liqenit të Shkodrës. Besoj që do të jetë një pajisje që do i vlejë brezave të ardhshëm, që të kemi një liqen sa më të pastër dhe një mjedis sa më të pastër. Më është edhe kjo frut e një bashkëpunimi shumë të mirë që patëm edhe me Agjencinë e Zonave të Mbrojtura. Besoj që është në atë kuadër, është në kuadër të vëmendjes së Bashkia e Shkodrës ka për liqenin, ka për turizmin, pak ka për natyrën dhe besoj është në kohën e duhur ardhja e kësaj makinerie. Sigurisht do të përpiqemi ta menaxhojmë sa më mirë që dhe impakti të jetë sa më i plotë në liqen. Unë mendoj që ndërhyrje të tilla sigurisht mund të thoni të vonuara, por në një sens mendoj që janë të domosdoshme tani në kuadrin e gjithë ndërhyrjeve që bëhet e gjithë transformimit të Bashkisë Shkodrës dhe kalimit në një nivel të standardeve të tjera për mënyrën e menaxhimit edhe të infrastrukturës që ka sot jo vetëm liqeni, por gjithë bashkia. Liqeni i Shkodrës, më i madhi në Ballkan, po fiton gjithnjë më shumë vëmendjen e institucioneve, me synim për ta shndërruar në një pol zhvillimi turistik dhe ekonomik për qytetin dhe gjithë rajonin.